Ashtu si që u para lajmërua për moderimin e Chiara Titos për Fan Club Dancing do të transmitohet çdo të dinë në ekranin e Top Channel. Ajo që ra në sy është vendi opinionistes që këtë vit duket se e ka marrë në dorë Jacqueline Lekatari, e cila të njëjtin pozicion pati edhe në edicionin e dytë të Big Brother VIP. Dhe kështu çdo gjë duket në rregull, por nëse kthehemi pas në kohë, kujtojmë se Jacqueline dhe Chiara kanë patur përplasje të ashpra gjatë edicionit të Big Brother. Pozicioni i Jacqueline si opinioniste duket se do të jetë i përkohshëm, të paktën kështu na la të kuptonim Chiara në një intervistë të shkurtër me gazetarët e Topit pak para nisjes së emisionit. Duket se me pjesëmarrjen e saj si opinioniste në emision që drejtohet nga vetë Chiara, vajzat kanë bërë paqe.